Egla Ceno dhe Julian Deda kanë komentuar lidhjen e dashurisë mes Romeo Veshaj dhe Edi Baçe. Egla i ka thënë Julit se është e bindur se Romeo nuk është i dashuruar me partneren e tij. Sipas saj, aktori po e përdor romancën me Edin për lojë, duke shtuar se Veshaj nuk shfaq asnjë shenjë të një mashkulli të dashuruar, ndërsa Edi po. Nga ana tjetër, Juli tha as Romeo dhe as Edi nuk duken shumë të dashuruar me njëri tjetrin. Ndonse kjo e fundit, sipas tij, tregon më shumë kujdes për të dukur si e tillë. Për Romeon jam e bindur se është një lojë totalisht. Jam e bindur 100%. Ai nuk ka asnjë sjellje të një mashkulli të dashuruar, mund të jetë. Unë kam zgjedhur me vetë dije që t'i besoj kësaj, sepse me këtë që nga dita zero një feeling u zhvillua dhe unë e kam ruajtur veten që të mos i fus hundët më. U shpreh Egla, teksa Juli tha: "Unë nuk e di se sa të dashuruar janë, prandaj kam vendosur që në ditën e parë që jam marr me ta, ai nuk jep asnjë shenjë të një mashkulli të dashuruar. As kjo, por ka një kujdes më të tepërt për të treguar shenjat sikur është e dashuruar. Tregohet fisnike e mbron kur nuk ka të drejtë." Ditën e sotme, disa prej banorëve janë mbledhur në ambientet e jashtme të shtëpisë, në mesin e tyre dhe Heidi, teksa kanë komentuar për marrëdhënien Heidi-Romeo. Si që shpar shpesh herë, shumica e banorëve nuk besojnë se mes tyre mund të ketë një ndjenjë të vërtet, dhe për këtë ka folur dhe një prej banorëve të shtëpisë ditën e sotme. Unë besoj zero në këtë lidhje, sorry. Mua si banor më plas pak dhe kam të drejtën time të them zero. Turp për të gjithë ata njerëz që mendojnë se ju jeni një çift i dashuruar. Inshallah Zoti ju a bën mbar mbase po flas keq. U shpreh Liami, teksa Edi nuk dukej fare ndikuar nga këto fjalë të banorit. Marrëdhënia mes Eglës dhe Heidit duket se është krisur. Dy banorët gjatë qëndrimit në shtëpinë e Big Brother VIP kanë patur një raport miqësor dhe në shumë raste i kanë dalë krah njëra tjetrës. Mirë po duket se gjërat kanë ndryshuar. Kjo pasi Heidi në debatet që ka patur ditën e djeshme me Romeo në suite ka dashur që askush të mos ndërhyjë. Mirë po ndonë se u nis me qëllim të mirë për të qetësuar ujërat mes të dyve, Egla është ndaluar nga Heidi që të futet në dhomën e tyre. Në një bisedë me Julin në Obor, Egla shprehet se sjellja e Heidit e ka lënduar, ndonse gjithmonë ka dashur ta këshillojë. Unë kam qenë shumë e kujdesshme që t'ju futem në marrëdhënie. E kam ruajtur veten shumë. E para se mendoj që të futesh në marrëdhënie në një çifti nuk është normale. E dyta për të ruajtur respektin dhe e treta kështu e gjykova të arsyeshme. Por në tre situata shumë të rënda, sipas mendimit tim për pozicionin e Baçit, ti më the mua e kam patur një lloj kështu si fëmijë, por dhe si grua. Unë i kam thënë, nuk më pëlqen të shikoj në këtë pozicion që ti je duke pritur dhe ky është princesha. I kam thënë në rastin e puthjes që bëri Romeo për inatin tënd që të tregoj ty ja shikoje, i thash mos e lejo veten të trajtohesh si cop mishi. Nuk kam ndonjë gjë të re me Romeon, se me Romeon unë e di çfarë të bëj. Jo, jam i lënduar me të. Dje më kam përzën nga dhoma të dy. Unë po i thoja Romeos, ma ka lejuar Baçi që të futem të dhoma. Ajo ikte dhe vinte me nervozizëm, derisa tha: "Jo, unë nuk ta kam lejuar, ti po fut hundët, ke futur hundët." Më ke dhën këshilla, i thash: "Unë ja kam lejuar vetes të të jap këshilla." U shpreh Egla. Edi Baçi është një nga banorët më të spikatur të Big Brother Big Albania. Si për lojën e saj ashtu edhe për lidhjen me Romeo Veshaj, Edi ka qenë pjesë e Grande Fratello në Itali, aku mori shumë vëmendje edhe në Shqipëri. La pjesëmarrës në Grande Fratello, Edi pati një romancë me aktorin italian Massimiliano Novares. Romanca e tyre nuk u pranua nga familja e saj dhe për këtë gjë babai i Edit vendosi të hynte në shtëpi për të larguar nga formati. Edi u qetëruar nga edicioni dhe romancën e saj disa muaj më vonë, u bë pjesë e Big Brother VIP Albania. Javën e kaluar një nga ish-banorët e Grande Fratello me të cilën Edi kishte më shumë afërmitet, aktoria e njohur italiane Beatrice Luzzi, surprizoi Edin në një nga anëtet e Prime-it. Ama një veprim nga ish-partneri i saj Massimiliano ka ngritur dyshimet. Është vënë re se aktori ka bërë follow në Instagram faqes zyrtare të Top Channel, e kështu janë ngritur aludime se më ndoshta do të ketë një takim të tillë Edin në Big Brother VIP Albania, pasi tashmë që ka mbaruar Grande Fratello, Massimiliano mund të dojë të kërkojë edhe një mundësi tjetër Heidit. Teksa çifti ka vazhduar leximin e mesazheve të ardhura për ta nëpërmjet Big Love. Një mesazh ka ardhur për Heidin teksa kjo e fundit të shkrirë së qeshur i për me Romeon. S'ka ndodhur e njëjtë gjë. Përveç truit të dua ty të gjithën. Mos qesh më se më çmendën nga televizori. Do vi në kashar vetëm për ty. Ishte mesazhi që Heidi mori nga fansi i saj. Nga ky mesazh siç duket Romeo xhelozoi teksa ju përgjigj fansit me ironi. Faleminderit Mateo. Po hajde një herë, hajde të të vlerësoj edhe unë ore. Nga ana tjetër, një prej fansave të Romeos pas disa rishtesh me fjalë të bukura dhe komplimente për Romeon, siç duket ka dhe një këshill për t'i dhënë banorit. Do gjyje pak më shumë gruan, shkruan ai. Teksa Romeo shpreh duke qeshur, jo këtu zemër.